këtë rranë në Saran, bëtë shumë thotë, kyfit. Tani, kemi fëmi vene për shkolla, edhe nuk ka ngrohje fare. Mësuset, edhe mësuset, a nuk e di atje, mbajnë nga i prisë për vete para këmbëve, sigur a bëjnë pizili fëmive, talen apur me ata, që ne do ngromi, i do ngorni atje si qëni. Këtë të arme, do një me fëmide, dhe plevitosen aty në për shkolla, që veritarët e që janë këta. Një muaj fëtot që bënolla në Sarada, dy muaj, reguloni atje kaldajat, sopa nga taksa ati meni legët, bëni qatë të doni, që lini fëmitë në gordi ashtu mo. Kështu përfajsojnë ju si politikanë, më nuk u vjetë turpë, su vjetë turpë, që vëni ato kolaro dhe ati legena, edhe fëmijet këtu vdesin se fëtoti, turpë t'ju vi, ka i kisha për të turpë.